Getinjo dhe Vivien tani janë çifti më i komentuar në shtëpinë e Big Brother VIP Kosova. Ata janë shumë të afërt dhe qëndrojnë gjatë gjithë kohës me njëri tjetrin. Ndërkaq së fundmi ata ishin duke qëndruar së bashku ku më pas Getinjo si për shaka e ka quajtur çelbësir Vivien. Ndërkaq Vivien e ka marrë me shaka dhe ka vazhduar ta ledhatoj Getinjon.